Një raport i ri organizatës së kombeve të bashkuara thotë se njeriu është shkaktari kryesor i ngrohjes globale. Ekspertët thonë se në tokë, në ajër, në ujë ngrohja globale po ndodh dhe kjo është e padiskutueshme. Në raportin prej 2200 faqesh, ku është përmbledhur puna kërkimore e 6 viteve të studiuesve dhe specialistëve të përgjedhur të këtij paneli, thuhet me siguri prej 95% se njeriu është shkaktari kryesor i ngrohjes globale. Njeriu është shkaku kryesor i rritjes së çdo viti të mesatarës së temperaturave që nga viti 1950, theksohet në raport. Shkencëtarët thonë se nëse vazhdohet me këto ritme të emetimit të dioksidit të karbonit në atmosferë, temperaturat do të vazhdojnë të rriten dhe kjo do të reflektohet në të gjitha aspektet e tjera të sistemit klimaterik. Vlerësohet gjithashtu se në 15 vitet e fundit ngroja globale ka ndalur disi, por kjo sipas studiuesve të OKB-s është shumë pak dhe e përkohshme për të reflektuar tek ndryshimet afatgjata të klimës. Dokumenti analizon ndryshimin e kohës së ujit, sasinë e rreshjeve, thatësirat dhe fenomenet e tjera ekstreme të motit, si dhe pasojat e ndryshimeve në stresat e akullit dhe ndikimin në ngritjen e nivelit të detit. Shpresat janë që raporti do të arritë nivelin e qeverisë dhe shoqërinë civile që të marrin vendime më të mira për çështjet e klimës. Ndërkohë, ekspertët paralajmërojnë se Evropën e prret një dimër i ashpër. Dimri që po vjen thonë ata do të jetë një nga më të ftohtët dhe këtë e lidhin me rrymat e Artikut që do të depërtojnë deri në Evropë, ashtu si dhe aktiviteti ulët diellor.